Nee, Qaj se mpris dinja. Po ty be. Va. Po do të privat ka pak se... Pjene në stone privat. Ska qat në ryshe. Dites, dite. Bal, mos mo anki mat. Po jo ty be se qashtë. Dhe se sa në kohë nan, edente. Kja shte një motër me nejt. Beso që të më kamet një lak murt kja që kishit. Pas be kemi aprish. Në za ma keq. Jo ty be, motër mo. Andrej që gotë në shefe. E hoqa. Qa fe? Shita. Qysh? E shita, vë ta qi bëtanika nëmë. Për supshurën të e shita pide në nëstome. Për një mjërë e dhash. E hirana sa i. Për një dojse ngullë, veç me hjekse dhe. Po, shëzëhëte, të paska qi në në këke me të pakja. Ja ti veç paska qi heq. Se ja këm qi e në këm sos. Sa e najdet blëkëke. Për dhe, edhe në tra pokoni që ka kërdhum që atë. Vë shefe kë, po si këm pida e të bëdon. Ti pe kipore ti. Ma qef shkore. O shëfim, vallohin, bëll prava në kipore. Gjatim konë. Për punën ta ka dorë që. A me punu, këm punu. Shëfim. Urdo. Qka niva ish rang, ta bëjlera të Macedonis për qëndrujnë hez ta. Shëfim nga, i mërë në 200 të për bëjlera, ta është përnaj diçka me njonin. Pse a qëmë? Për e shokë ishit pa ta kalzu. Që dhe shashme? Pa mirët me ndërten të lorë. Uuu, Valdrini, ka njës një objekt mira të të shkolla. Ka gjakajgje me pëndu me te. Po? Moje veç pak. Bëll. E që shken shtu t'kaldu për atë Valdrin që nuk. Që nuk të ka? Ka penjet e... U e një unë e më të Valdrinin. Valdrinin. E një. Se kë rast ka gjëmët e në komunaj. Për i ko njerës dhe vërë dyve. Kërejt që nuk janë mërënë. I ko dyve. U e këm po një farë marveshtje me të. Ka gjëmët e për... Si bëllira se dhe që ju në punej. Alo për pëndonëm? Për vëllohi alo. Pse? Ti e ke lona? Po e shë Allah. Pëpë. Ty be ale që anë i më të qa që në domen. Ta pe këm lona. A, zjem je ku gjëtë. Po mirë në nësë përta. Nuk po mëjmë të paramendu të që e ke lona. Ku nona jem shë. E mërra i të skore të vërë. Ja lira grykën. Dinë për të që nonën e këmë. A, për që nonën të heqë. Me hek shtresin ka pak. Ha? Vë burë të qëfqëf. Qka qëfqëf? Qëfqëf për tak në të shpjertin. Spelen të cigorën mja njës me bo gjëgin. Për që spelo? Nga mbre njerën. Ale që anë i mu të qaqën. Nga mbre njerën të qishtë. Për mëj. Jo t'i be mënësh. I këm dhe libra të karet të kalëzojmë si për Gjermënis qysh me lonë cigorën. I ko një pasfaza më do këta të qysh me lonë cigorën. Pa përvezit maqinës. Pa ajtë që t'ma nonë një qifësha njësë së përse të kja meti. Tani... A për ma vezë? Ajtë vezë ma. O, të se. Më shpirë të takë në, të është e fekë. Kala e ki me liber me lëmë. Ka më tëtë me koni vendës. Normal. Sa u bëjë sa atëj. Shëma. Po, gëmë rejtë 32 minuta. Edhe ty takë në unë. A ki shpirë në qimë që sa atë. A, shëfek në unë të qimë që atë shrekop të gërën të cekë se kërën ma që. E, që është e në një në jetë. A qimë i bëllë, delë për delë. I kam dhe farë masajera. Mi ka plu njoni. Ma ta që korin mirë ashtë. Shëtore kur përësi. Për Indonezije ka plu njoni. Ma njote preve. Për në pak serias në unë një qef. Ka dole, boj mua beci njerë.
ții franțele meu. Ce franțe? Ce interesante. Mui nume hi refug. Na ina gjuspa sa do të me qit atë. Ka son na bje me qit. A mor ka eve. Premiera na bjen për star. Da? E për lokal s'kem nevoj, tim të emin që aty. Te pazore ja? Da. Dhe se fik pa aty as vece s'ko lonë një kajsh, qysh me nejt njëri. Vece s'ko për kërë molli mirë, gjin një gjojnë vetë. Ibe por zëvëti. Ta shti me erin kërësën e qelë, më pijë dhe në më tonë. Për facin e zëjtini që patëm me pletoru në gjep, me prej pun me ata gazdalorë, te as telefonis ma qelëshe. Me qashtë të treshim konë. I pa të nërduan të e nga qatë herë, tani kërë e mora këtë tjetërën, shkajtë e mërë. Ha, cipë shanë omen. Me në e rranë këngëllore, tipa. Pra, në omen. Femër është efekt më të kaldu që i ka ndurë, hamzojt, jollit, temë, shkullë. E për tulla herët, saba, për shkullë si gjithë, edhe u këthejva të fashtinë ambani për më dhi, kur s'ka bo 30 dakika, kur hamzojt e dira, ju kish bo kujtë sej sheni, ishtë që rovë jollit të kojtë, ashtu a, babë, fash ma paska rritë, dikush, besu bu në marak. A shka ki bre, tha ma kam shu, tha... Njime! Profesori fizike, sa që ka mujt me ditore në kyrë. Njime! Bam! Dhe shë kish lonë dhe, Gjoli. Për e dhe një për tham dhe? Ha? Pizë një herë, ja që një fërë vjetë në rëti. Kreta ta shu, këte shu, që te klasës keshin me muë. Për s'ka pos fajt, se kish pas si e tha sërt ashtë. Preja soj ditë, Gjoli ka morë, huj... Halo, s'ka shku shku. Po, të ja këqyre me fol me djallin af, me shku me fol me naj pedagoga me trejtojna me ditëm kështë dhe qështë ato, naj kështë që për qështë. Po, s'fa përqesin këto Allah i dhe shëfik. A në shëfik, kur po dole me lu bëllin nga pet? Pa e, ti pim s'to kafe, ti rëm shyqin dhe ardhine. Shyqin, mo Allah i dhe shyqin, e pet që i dofi ku dhe të shyqin e ira, kur në boni? Sa femna, sa në lije po është zëvët e shyqen.